Përshëndetje krejtve, unë më Graniti, sot po vazhdojna me FIFA 18, sot është një video shumë e mirë, arsua pse përdi që video e mirë është se veç e kumin qizu edhe kum kry 35 minuta kumin qizu, kum fol 35 minuta asë një pik për i zonit temë su in qizu, veç video in qizu, kështu që di ke që kom ndodh, shumë video e mirë, deri në fund kom e post plot skena, në ashta video me ma shumë të skena, tash me fillim e kum nisë videon ku e kum dru frizurën, kërkuj si ka pëlqy frizura e kalume në videon e kalume. Tash nuk ka hop një eri me flok gota për herë të por, do më thonë kina me bor një me qitë frizurën me flok gota. Masa ne gjatë videos kina me ndru prap, kini me po. Kështu që masa rënë me bo like, që fëse da një video në ashme shumë a shpejt, kini me po që gjatë këtoj video kanë me ndodhë shumë se në interesant. Edhe tash, masi që i kum zgjedh frizurën e re, masi veç sot kina me lujt një finale që është finalja kundër Red Bullit, finalja kupës, ku me dos mi zgjedh do këpuca të reja, këpuca që me kon ekstra për finale, pesheni LA Galaxy kundër Red Bullit, finalja kupës, me i herë dhe më do kina me njës me finale, pesheni, tash krejt ekipa janë të prit trejneri në zhveshtore edhe të shumë që akome na folë kyneve. Trajneri po thatë se cilin këtë dhomë e din se qka, për qka i natu lujtë sëd. Do më thonë që është loja për kupë. Po thonë, nashta dikush për juve është të mendu që ko me posë dhe sezona tjera, finale tjera ose shonsa tjera për me fitu. Po do më thonë shonsa tjera s'ko me posë që gjë është mundësia vetme për me fitu kupën. Me një fjallë për mënohet me i motivu shumë që gjithqysh me shfridzu që trasta dhe me fitu një kupë. Po dhe duhet me fitu kupën pare se mu bo futbolin një loj që ku kini me thonë një që u ka një loj që kum lujt, do me thonë kur den pensjon me thonë që kum lujt futbol, edhe atëherë o vonë për me fitu kupa. Po dhe të krejtë sot që është me nënti është që ka ju arrit një në fush bashk me vlozni të ju, kishe me ata që lu një futbol bashk. Është të folë fjallë motivu se për qëtë finale. Gjda sprint, gjda ndërhymje, gjda pas, gjda shot. Imaginajnë sikur me kone fundit, që me japë maksimumin. Kja është finale juve fundit e vetëmja. Edhe fitani gjithqysh, masive isha finalja. Edhe i foli diçka spanjolisht, nuk e di që a ju tha se kuptova në fund. Okej, pëshin ju motivun lojtar shumë, tash me nëspupresin me hi. Okej, tash këto jena pak para se me hi në stadion. Zardes, po thot që kja e shonsa jote mu bo hero, shfrydzo këtë shons. Unë e mëjë mi akthuj përgjigjet, i kam 3 përgjigje, unë pi akthuj përgjigjen, nëse na fitoj, na krejt kina mu bo hero, një përgjigje sa mi abot shefin e dhe këti. Kërë në tha neve që ke full sigur profesionist, bish mos harra që duhet edhe mu knosh pak fush. Okej, tash, te shohëm që shko me shku ndekshja, unë e di që shko me shku, se ju thashe, ku minë që zullojmë, bashkë mërë të kesh kure poshë 35 minuta vedi që u konë ashtë ta ma e gota kish me pas konë për FIFA 18 The Journey, shkaj krejt pasht. Amo tash e kom shkurtu pak edhe e dini vetë sa u dollë dikon rrath 20 e diçka minuta, ku kanë me kom vesh pjesë pak ma kryesore dhe pjesë tjera i kom shri që mos më mro me fol 2 herë 35 minuta apo pak ma shkurt. Pesheni, kupa ashtu u mojt mes LA Galaxy edhe New York Red Bulls. Edhe New York Red Bulls njët si ekipe modhe. Ka lujt Henry, ka lujt Villa. Lojtartë në laj. Nuk e di atu ju pëlqysh kjo frizura e reje Alexander me flok gota. Për mu një pëjtë preferu më vdejsh tash. Të shumë. Okej, tash Aleksandr ka shku me qitë topin, referi është Alvaro Aldgate, referi që s'kum një kur për to, besaj asë jo. Edhe të shohëm, e qitë i topin, të shohëm kur pohen gola. Në qëtë ndeshje, qëllim është me fitu kupën, për përveç me fitu është edhe mu zgjedh Aleksandr, lojtori kryesor, që e hopëm topin me i herë. Opa, e fitaj prap bashkë lojtori, e hupi prap me i herë. Të shoma për dëshmëm vetën Aleksandr në kupën e por që të lujt në Amerikë.
E ka mundësin. Opa. Offer goal është ekipa kundërshtore. Hajde një aksion i ri për neve. Hupëm prap topin. Ah, shëti dat për ekipës kundërshtore. Nuk është që i kanë lojtarët për momentin diçka ekstra të mirë këta. Një Keita është ndonjët që ka luajtur edhe në Evropë. Qësë është shaj që po menaj unë prej Ligës Sponjës. Okej, hajde aksioni për neve, një aksion ashtë taj pori. Okej, aksioni mira ka shkën, hajde, këtha janë terit. Ecë, edhe që gola e por. Aleksandër në finale, gol. Qështu nisët finale, amrena 15 minuta të por, direkt gol. Shumë gol e letë dhe e mirë. Edhe u konë aksioni të shku në përgjësi krejt me aksioni mirë ka shku. U qelë që ato mirë edhe shruti gotin marimong të golës. Shruti mirë prej anterit, gole mirë. Edhe jena dollë në përsi. Ma ofert fitore skupës. Ta shte shumë. Apo ko gol dytë prej LA Galaxy. A pe jep ekipa kundërshtore. Ajde, pra po vazhdojnë me aksion me pasime shumë, e hopën topin. Rodgers. Zardes, hajde topi mirë, edhe gola e dytë, pra pe hanterit. 9.6, nuk arrit nota, që edhe hanterit të e festu gola në dytë me frizurën e re. Aksion ka gjaj mirë, prap, dy aksionet mira, dyat pej një venin gjeshëm. Dikon 2 metra dalem veni gola e por me dytën. Edhe tash këto e kum shty pak videon. Është pjesa ku i kena marr instruksionet pej trenerit. Ku na ka thonë me arrit targeti 6.5. Na e vesh e kena post 9.6. Edhe ka thonë me i bo 10 pasime. Që janë konë me rëndësi. Do me thonë me i bo gjatë ndeshit 10 pasime. Diçka që së zër me bo. Po ka i herë Harran shko ku që sulmuse dhe gjitha herë me nën veç me bo sole aksione. Që do është arsye pëse ku më bo shumë pasime. Që me arrit që target prej trajnerit. Peshini veç është minuta e 65 shko ku që ku më shty. Edhe gola e tret, hat-trick. Përveç që i kena arrit ato 10 pasimet. Pej 5 që i patëm plus 5 tjera që i banëm gjatë sti aksionit. Edhe banëm hat-trickun. Mas një aksioni shumë të fort me shumë pasime. Hat-trick për Alex Hunter. Ka shku ndeshja perfect. Edhe u konë që kjo gol ka gja e mirë. Që e këshërë një shutin edhe pe i kësoj kamerës. Ja të që Samir u silë topi në fund. Edhe për tjeri aty me ka gja i shkurë që të s'ka mujtë me mri. Edhe pesheni, kam mri, kena mri të minuta e 90 tash. E kom shty prapë s'ka posë asë një gol për ekipës kundërshtore. Asë një gol tjetër për i neve, nave që kena rritë e trikun. E trek që nga ka jep 10-10 notën për trejnerit. Edhe ta është mëni me po që është festohet kupa e por në Amerikë për Aleksanterin. Për edhe në kupë që për trejnerin e LA Galaxy do këtë është e pora. Ma herët i ka motivu mirë lojtorët edhe e kanë kazu vetë në fush. Ta është vim plët skena të festu kupën. Gjatë sezonës për me fitu qëtë kupë, ku mjep shumë golla plët për i tymve dhe i kini po në video plët për i tymve dhe janë që si kini po shko ku që të doloj që s'kam po skena i kum lujt si kum i qizu hesh. Okej, tash janë të desh me ngrit trofeon. Këtu në Amerikë për janë stadionat shumë atë tjeshtë të sa në Evropë. Kur festohet kupa në Evropë, bot shumë e modhe. Ma shumë t'im pëqen që shë feston Real Madridi që e bojnë not krejt edhe me ndryshe ma ekstra. Pa dhe Champions Liga a zagonisht interesant. Okej, ngretën kupën, kapiteni ekipës. Ta është besaj alen kupën pak edhe Aleksanterit se me e tri këtina e fitun. Pa dhe gjatë sezonës ka lujtë mas miri, mas me konë për Anterin zërë që këshin fitu. Përsheni, po gjujnë edhe fishek zjorë edhe gjithë shkanë. Okej, ta është e murë kupën Anteri. Ma meritori për këtë kupë. Ti bën do fotot mira se i vynë për karirë.
Sezona e dytë që po fitojnë kup, sezonën e kaluar kena fitu Premier League-ën, sezonën e dytë kena fitu në Amerikë, të shohëm ku po na qënë sezonën e tretë, ku po vazhdan mas LA Galaxis, besoj që nuk kam e nejtë, unë vishë e di ku kam e shku, po ju gjatë vidis keni me marrë vesh ku. Okej, okay, tash vesh u kry kjo skena e festimit në stadion, edhe kanë me shku lejtorë, do më thonë, të zhveshtorët. Që e shumë të gëzum. Pe festojnë edhe këtë. Si qda ekip besoj që gëzimin nuk e... Kur të fitoj në i kup ekipat zakonisht gëzimin e zgotin janë një ovë. Në ditë por në stadion. Masa në i ditë dytë me tifozat në qytet. Në fakt jo vishë ditë dytë për 3-4 në për qytet edhe në për venet e tymbe. Peshe një festimin e anterit. E, tash që vesh u kryp puna e festimit, na ka thirë në telefon, nona e vete ka thirë në fakt Aleksanterin. I tha, sigurisht që ka marrë për krishtlindje të shpia, veç tha sigurohu me i bo qipsat, me i bo qipsat sa ma të fort kështu. Yes, you wanted to see me, coach? Ah, yes, have a seat. Ok, trejnera ka ta me fol me neve. Po na thot sezon fantastike. Po dhe t'kum po as njëherë lejtor 3 si kur ti që ka bo diferencë ka shtë mollë. Ku mujtë 3 përgjigje mja bo. Unë pja bej përgjigje nja e kum vendos që gjitha herë e kum dit që kena me fitu kupën. Trejnerin a thot ti e fitus edhe këto e këtë dëshmu. Edhe shtu kry skena saj përket trejnerit, ka gja shkur të gonë me trejnerin, kum prit që ka me gonë nëjse në magat, a mo vish nga ka thonë që je fitu, së dhe nga ka jep fjollë të mira. E, tash që vish i kina kry, që i kina fitu kupën, nuk kanë qelë dhe frizura treja, edhe dhe tatuja treja. Pesheni, flakte gota në qësës ju kanë pëlqy, tash vish hoku juv, kom i prej të shkurta, pesheni, krej të shkurt qelë edhe mu rëzit pa kryt. E, si të rëzitet kryt për një 5 minuta, në fakt për një 10 sekonda keni me po çfarë frizure. E, tash e sheni frizurën. Frizura që i ju do kon flak si kur leopard. Që kja frizura që kena me mojt për një 2 loj ose pak loj. Edhe ta në tardhme në kanë mu hopë edhe këto frizura që e nonash. Që është një si kur Marcello. Një e njashme si kur shkjo që e kena. Edhe e fundit që do këtë si kur samurajt japonezë. Si kur Ibrahimovic i paka shumë që ka fundit. Okej, okay, tash është edhe një skin tjetër ku është u bo goti Aleksandër. Fjolla për me shku në Angli, mu këthy në Angli. Po këta boba i vetë edhe motra i vetë janë të e përshëndet. Shkoku që këta nuk shkojnë me këto në Angli. O ka pyt më tra vetë pëse këtë top nuk është mëze, përsheni që një top i vjetër, këpë i tregon që është i gjyshit vetë edhe është top prej 1969 kur gjyshi i vetë me që top e ka jep një volej me komën e majtë, edhe do më thonë e ka ruj topin, ja ka jep dhurot hanterit gjyshi i vetë, edhe kë ja jep i qëtë dhurot, ja jep i motërës vetë që kjo i ko 16 edhe kjo lumë futbol e dini për i vidis të kalume. Pi të regon që ku mu këthuj pra prej Anglis, në teri. Bo baj vet i tha gotu se më nësh më u bovum për fluturim. Okej, okay, tash po nisen. Po dhe ta po të kujtojt që më ke pyt për një këshill, edhe i kum pos 3 këshilla mi ajep, ku mu i të mi thonë ti e hanter, dhe më thonë ti e familjes tonë më sarra që kështë me lujtë futbol më mirë, unë kom zgjedh mi ajep që të përgjigjen, kur mës ndala, jo, kur mës unal me kom vetë vetja me një fjoll. Jo që e kum desh me jep që të përgjigje, po s'kum pos shumë kohë ato e pot që është një timer edhe vishë e kum zgjell që ato sa për me jep një këshill. Të më thonë këshilla o kon kur mës ndala me kom vetë vetja. Okej, okay, tash për sheni jena në Manchester, këto për shkru në Manchester. Edhe jena këthy prej Amerikë për herë të por prej kur jena transferu jena këthy në Manchester.
Që shpia vjetër. Ko ka të luti kush FIFA, pënijet komentatori FIFA-s. Ose të lu FIFA, ose të këshyrë futbol, po janë komentatorët e vetë FIFA, se lojës. O, oh, erdhë kjo shoku i vjetër. Po thot ti po vjen në shpe, të kjo shteti, për sezonën e pushimeve, edhe krejt që e të bo është, por rrën po këshyrë televizor. I tha je bisha e partiv. Pe dhe më vja mirë që për të shop prapë dhe ta shpetat. Më falë që nuk kena konë shumë kontakt gjatë kohës kër u konë në Amerikë. Shoku që të garanë se ka thirë shpesh telefonës të najsen. E kanë hu pa kontaktin, pesheni kjo frizura e reko që e interesant për dokot. A peshe që a ka ndohë në televizor, kjo i tha që janë të fitu ekipa, është të lujt ekipa e vetë dhe kjo o ka rrën me Alexin këto. Nuk e kanë morë me lujt edhe këto. Pe të regon që trejneri për menon që kjo nuk ka qashtë lojtori mirë sa që me shti në stadion. Me shti në stadion, me shti në mleqët por për menon. Me thirë me lujt. Hanteri për edhe nga mirë, dësh me jep maksimumin, mjë ka zdo që qka më nësh me bo edhe garant kanë me të morë me lujt. I tha hajde dollu mjasht ka zdoj qa të bëjën ty, ku me dit qa ka me ndoll tash. Ajo për qaj ka posë fjollën është me lujt në stadion njo kundër njo. Pesheni është pa për tjerë pa kur gjë. Me shëtë por një akum rogë gollën. Një akum rogë shtyllën për du më thonë. E, këshërën e kërë, për sta nuk lunë kë, nuk pëthirë trejneri këto me lujt. E po që fa shëtë i dëpë të boni, unë jaja pa gollë. Në shëtë dytë jaja pa gollë, në shëtë por shtyllë. Ajde, ma japi gollë njo njo. Këm provu me parabolu, po ka shku shumë naltë. Që kja është arsyja pëse këj nuk lunë, nuk e thirin me lujtë. Që është kja arsyja pëse neve në thirin, ja ja pa gollë parabolu. E, që vesh këshërë një qëfar lojtori o kë, gollën qëllë, pa e posë kërgan për pora, ja futi mi gollë. Edhe po pretë që me thirë me lujtë trejneri futbol këto. Okej, këshërë një hanterin ka bënë trika. Shoku i vetë, Danny për i dhe për shë që i pas kem su dhe trika sa si e konë shpe, sa e konë në Amerikë dhe më tënë. Për vetë ku për festoj në vitin e ri, i tha e di një vend që u qeli ri. Ku më në me i hargju pak porët e tua që i ke bon në LA, në LA Galaxy dhe më thonë. E, ta shu krye dhe kjo skenkin, apo dhe ishte ta shumë skena ka fillu më po si kur felën. Ta shumë apo vjen sken tjetër. Qa, skena tjetër. Nesër më në garantë koka. Më në gjesë, kjo alo flajtë në hanteri për do këtë. I tha, shoku i vet i tha që jëm që prej orës 5. Hanteri për i dhatë mës i piskit gjyshi tem që ashtu. Kuj për thirë gjyshin e vetë edhe për vejta o përgadit që ajo shimi që ashtu e boj. Okej, o ka thirë boba i vetë prej Amerikët është. Dad, isn't it like the middle
E tot anu că është Messi i natës në Amerikë. Kur anë mëngjes në Anglia t'je bja natë. Bubaj veti të regaj që dërë klubet e Evropës kanë shfaq interes. Atletico Madridi, PSG-a edhe Bayern Munihu. Tri ekipe kanë shfaq interes që jashtë arsio pëse për thirë me full. Për i thot, jo që është LA Galaxy interesume me transferu, amo kur janë klubet që ka është mdoja, nuk është që pytët shumë LA Galaxy. Për shini, klubi i por që ka është fosh interes është Atletico Madridi që pëdojnë me në jep 27.000 euro njovë. Masa nej, masa Atletico Madridi dhe është Bayern Muni, ekip edhe kja nështë ta me modhja për ishtë njëve trio, që ka jep një tjetër ofertë, për porët nuk është që dalojnë shumë ofertat mes njona tjetërës. E por është 27.000, Bayerni i ka jep 28.000 që e ma shumë t'i pikmi me trijav. Njovë të fjolla dhe ma 28.000 euro njovë. Paris Saint-Germain i ka jep 25.000 njovë. Unë arsye pse kom vendos ekipën që keni me po është arsye kom vendos është shkoku i ligës. Mu po me interesan liga, jo shumë ekipët. Atletico Madrid i lunë kundër Barcelonës dhe ma kundër Mesit edhe këtë lejtorëve tjerë në Barcelonë edhe lunë kundër Ronaldos. Në Bayern, nështë a Bayern një është ekipë e mirë, po liga është paket dapt, kështë që nuk është knaci kur lunë kundër ekipë e dapta, njëjtë edhe për Parisin që lunë Frans, që kja është arsye pse unë e kom vendos më transferu në Atletico Madrid, që kom e kon ekipa jo në re, ku kina me shku shumë shpejt edhe kina me vazhdu prej kapitullit 5, që ka kanë me orë të vidjet e arshme. Tash, përshenim ka vytë ka gja shumë kod dhe isa kom vendos cilën ekip me morë, i ku menu mirë kur e ku inqizu vedjën për erë por, i ku analizu të sene, edhe kena vendos me morë Atletico Madridin. Tash buba i Aleksandar Umit me shku me bo kontratën, në fakt me folë për kontratë, se tash kjo menageri jo në i ri edhe me shku me lujt për Atletico Madridin. Ekip me lujt në La Liga, shumë shpejt besoj kina me lujt kundër Mesit, kundër Ronaldos veç kina lujt njerën me qësore. Që e pithat motra vet, për që e ka folë, se kjo nuk pashtë i sigur ta me shkun Atletico Madrid, motra vet pithat, më sarrasht Atletico Madridi, edhe a mund është me najep edhe bileta më orë me të këshyrë, shko ku që është ekipe modhe. I tha që keni më mungu, se tash nuk kom u këthy në Amerikë me lujt në League Galaxy, po kom e shkun Sponjë. Ok, janë tërprejti Skype-in, ose që a kanë të folë. Edhe ta shokoha me shku prej LA Galaxis në Atletico Madrid edhe me lujt kunder ekipët mdoja në ligt modhe edhe me fitu kupa dhe matë rëndësishme kupa matë mdoja edhe komu bo definitive shëma interesant tash FIFA. Ok, tash përsheni u kry kapitulli 4 t'i kumar rrit këtë objektivat ku morë pjesi gjithë treningi ku mja 5 gola. Unë në këmë japë shumë a shumë se 5, po 5 u konë qaj qëllimi edhe e këmë na fitu kupën. Qikja kësa i përket kapitullit 4, ta që kena dhe kapitullin 5 dhe kapitullin 6, dy kapitullit e fundit, që kena me i lujtë dhe më thonë në vazhdim, pese që kanë mi pëlqy, bëjni shumë like këtë video edhe që pëse shaj që përbën shumë like ka me i herë dhe më thonë në ditë por atë herë, ko me pru edhe video në dytë shumë shpejt, që shimit në arshme edhe kalani mirë. Tong tong!